Dinamika e zhvillimit ekonomik gjatë periudhës së tranzicionit në Shqipëri, lëvizja e pakontrolluar e njerëzve, ndërtimet e shumta e pakriter, rritja e konsumit e të tjerë faktorë të ndryshimeve në vend, bëjnë që mbetjet dhe menaxhimi I tyre të ktheheshin në një sfidë serioze. Mungesa e një kuadri ligjor dhe e përvojave institucionale dhe qasja e pakujdesshme ndaj mjedisit e bën të domosdoshme ngritjen e mekanizmave funksional për të përballur me këtë sfidë. Për vite me radhë nga institucionet qeverisëse, ju kushtua vëmendje më e madhe hartimit, ndryshimit e përmirësimit të vazhduar të kuadrit ligjor në përpjekje për ta bërë atë më funksional. U hartuan strategji dhe u nënshkruan një sër marrëveshjesh ndërkombëtare, por puna në terren ishte ende me hapa shumë të vegjël. Procesi I decentralizimit në vend ja kaloi organeve të qeverisjes vendore përgjegjësinë drejtpërdrejtë të menaxhimit të mbetjeve të ngurta urbane. Menaxhimi I mbetjeve urbane përfshin aktivitete që nga grumbullimi dhe deri tek trajtimi përfundimtar I tyre, duke mbështetur nxjerrjen e përfitimeve maksimale nga përdorimi I produkteve nëpërmjet gjenerimit të sa më pak mbetjeve. Riciklimi, ripërdorimi dhe rikuperimi I energjisë ndikojnë në rritjen e këtyre përfitimeve. Ky shërbim publik është sfidues e me kosto shumë të larta për t'u përballuar nga qeverisja vendore dhe në Shqipëri realizohet nga partneriteti me sektorin privat. Nga ana tjetër, bashkitë prej disa vitesh po përkrahen nga disa organizma me financim ndërkombëtar. Përmes programit të qeverisë zviceriane DLDP, prej vitit 2007 në vijim, në përputhje të plotë edhe me strategjitë sektoriale kombëtare, ka synuar përmirësimin e sektorit të menaxhimit të mbetjeve urbane në 6 bashki. Të tre këto drejtime përcaktojnë edhe linjat ku është fokusuar mbështetja e drejtpërdrejtë. Rezultatet e para, reflektuar edhe më qartë pas reformës administrative territoriale janë. Pavarësisht kësaj, bashkit kanë ende shumë nevojë për mbështetje në sigurimin e shtrirjes më të gjerë të mbulimit me shërbime dhe ofrimin e shërbimeve më të përmirësuara ndaj qytetarëve. Të gjithë institucionet vendase apo të huaj, shoqëria civile, institucionet arsimore, komuniteti e media janë përballë një realiteti që kërkon angazhimin e të gjithëve. Programi për decentralizim dhe zhvillim lokal DLDP është financuar nga qeveria zviceriane përmes Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim SDC dhe është zbatuar nga Helvetia Swiss Intercooperation.